investu. I hepën për 2-3 javë largu. Minoli. Minoli. Vërtet. Hajde Zeka pastaj shoh. Serbia sonte kur ne po flasim, Serbia ndin veten tepër komode në aspektin ekonomik sepse e ka mbrapa Evropën. 40 miliard ka investu Gjermania në Serbi, 70.000 punëtor paguhen prej kompanive gjermane, vetëm Gjermania. Miliarda ka investu Rusia dhe Kina dhe miliarda ka investu Turqia. Sonte kur ne po flasme, një kompani shumë e modhe biznesit në Kosovë, sot ditën, Gjem, më tha, a dini ju gazetart, kompania Migros, tha që ne për ne lypin vez prej Shqipëris, për shkak se karo atje gripi i shpezve, dhe ne nuk ne lëm dogonen e Morines me shit vez në Shqipëri. Do me thonë, nashtë një blokod totale ekonomike në mes Shqipëris dhe Kosovës. Tha për thojnë... Përfojnë e kujtë. A? Përfojnë e kujtë. Përfojnë e dy qeverive. Ja, përfojnë e këti që po donë balkonin e ashtur me bërë. As po ti blenë vez. Pre dëtë, që ato dollë... A pëshë që në aspektin ekonomik që unë të adhash një lajmë. Problemi është se Serbia ndinë vetën shumë komode. Dhe unë po i garantoj këta dy majtistat e mi, her djathtista, her majtista, që Shtetet e Bashkurat Amerikës, edhe 1000 vjet, çka do në letlunë Serbia me Kosovën, veç në rase e Sulman, kur sankcione ekonomike nuk kanë me qitë Serbisë. Ma e mirë men, të inqizu jemi. Kjo po që është deklarat, po të inqizu jemi. Kjo po që është deklarat. Kur njërë, kur. Kjo është i qështje këtu. Kjo është i vërtet. Edhe nëse rështohet, si që është rështuar, kur njërë, për pos nëse Sulman Kosovën në mënyrë agresivë. Kur njërë Serbia, dhe edhe qepë dhe, kur njërë Serbia dhe 2000 vjetë, sota vetëm një ushtarë Amerikan, jo në qenë, jo në mi, në teritorit Kosovës, nuk guxon me amsy Kosovës. Ushtarakisht. Pse e ka mirë Milajimi? Për shkak pozitës gjeografike në cilën gjendet Serbia. Sota e ka mirë. Bozat që po ndërton Shqipëria Amerika. Perëndimi nuk mundet. Ndërto dhe për Kosovë. Mundet mi bo presion Serbis, por nuk mundet me pështet për muri. Kur njët. Nuk mundet me pështet për muri. Për pos nëse Serbia që shpëtët Milajimi, vendosë ushtarakisht dhe punë. Janë bërdo dhe hinë në po. Qa të po?